NASA pritet të kryej me sukses uljen e 9 në Mars. Perseverance pritet të mbërrijë në planetin e kuqe të Anton, sonda më e madhe dhe më avancuara e agjensisë hapsinore amerikane. Makineria përdor teknologjinë e fundit të uljes, si dhe është e pajisur me kamera dhe mikrofon për marrjen e pamjeve dhe tingujve në Mars. Perseverance synon uljen në kraterin Jezero, një teren i vështirë dhe i pagjurmuar gurësh, shkëmbinjesh dhe kodrash me rër, e ku mund të ekzistojnë prova jete në atë që para më shumë se 3 miliard vitesh ishte një liqen. Jezero është një krater me diametër prej 25 km që dikur ishte një liqen me qindra metra thëllësi. Tereni ndodhet në vendin ku takoshin uji që rrithte nga një lum dhe uji i liqenit. Ky është vendi ku mikroorganizmat kanë rënë në fund të liqenit. Është një vend i mrekullueshëm për jetën e mikrobëve dhe për grumbullimin e provave për ekzistencën e jetës. Krateri Jezero është plot me gurë, shkëmbinj, kodra rëre dhe gropa të cilat edhe mund t'i japin fund misionit të sondës Perseverance. Por është një rrezik që ia vlen, thonë shkencëtarët që zgjodhën këtë terren prej 60 pikave tjera të uljes. Mund të themi se është i pasur me minerale argjili, karboni dhe silici. Këto minerale janë tregues për ujra neutrale deri tek ato alkaline që janë të mira për jetë, ndërsa karboni dhe silici janë gjithashtu minerale që bartin mikroorganizma dhe fosile për kohë të gjatë. Pra është vend i shkëlqyeshëm për gjurmimin e shenjave të jetës në Mars. Shkencëtarët duan të dinë se si ishte jeta në Mars para miliarda vitesh, kur kishte lumenj, lishene dhe oqeane që mundësonin jetën e organizmave të thjeshtë dhe të vegjël. Para rreth 3 miliardë e gjysmë më vitesh, planeti ishte ndryshe, kishte rrjedhje të ujit në sipërfaqe, tregues se ishte më i ngrohtë dhe se kishte lagështi. Po kërkojmë prova jete në atë periudhë. Gjithashtu duam të kuptojmë se si është mundur që Marsi kishte sipërfaqe ujore. SHBA është vendi i vetëm që ka dërguar me sukses sonda në Mars, me 8 misionet e sukseshme duke filluar nga vitin 1987. Për momentin në planetin e kuq ndodhen dy sonda të NASA-s, InSight dhe Curiosity.